Xhani, disa nga këngëtarë janë pjesë edhe të formatit të njohur Big Brother VIP Albania, të transmetuar në Top Channel. Deri tani keni pasur kërkesa për ta? Po. Në moment që është, mund të them që edhe mund të jetë drejt fundit Big Brother, kërkesat kanë qenë të shumta dhe pyetjet kanë qenë të shumta. Kur do jetë Jozi të këndoj live në Escape, ku ti po punon, ose në Sarandë të Orange-it, dhe kur do jetë Gjesti? Do thënë, unë jam ndër të parë që me Gjestin kam pasur një bashkëpunim me koncerte, pastaj më pas normal fillon projekte, fillon ngarkesat aty si artist, normal që u distancuam pak, por që kishim marrë edhe shumë të mira komunikimi dhe sot e kësaj dite i ruajmë prap me stafin menaxher të Gjestit, por për momentin Gjesti dhe Jozi janë artistë që mua po më kërkohen më shumë dhe që po më pyesin kur do jenë, kur do jenë, kur do dalin, kur do vinë. Tani presim të përfundoj Big Brother, të shohim kush do të fitues dhe pastaj do bëhen oferta dhe kërkesat. Edhe pse unë me Jozin e kisha koncertin gati, por as unë dhe as Jozi nuk e kishim ide që Jozi do rifuteshe prapë në Big Brother, pasi u bë një televotim që do riktheshin 6 personazhe që kishin dalë, dhe nga këta 6 u përzgjodh ai me Jozin për të rifutur prapë në Big Brother. Tani kjo është diçka e hapur, kështu që plani ishte gati, që ja plan do vazhdojmë kur të dalë. Ky rikthimi i Jozit, ky rikthimi i Jozit për herë të dytë, rikthimi i Jozit. A ja ka shtuar vlerat? Të dytë, mua po më pëlqen shumë rikthimi, sepse ky është Jozi, ai djali i shkallët, i zgjuar, humorist, i çiltër, që nuk ka lidhje me atë njeriu serioz që hyri në fillim dhe që ishte i pak i kontraktuar. Jozi është ky që po shohim, që është fan gjithkohës. Kam përshtypjen që rikthimi i dytë nuk besoj se do të ndryshojnë shifrat me mua, me Jozin, sepse ne kemi dakord për disa detaje, sa gjëra dhe do të qëndrojmë asaj gjëje. Pastaj, nëse Jozi do të rrisë çmimet e gjërat, do shikojmë, do bëjmë një deal, do bëjmë një marrëveshje. Si që dini dhe si që besoj se e ndiqni edhe Bigun ndër vite, ishte Donaldi ai që ishte i pari që u bë pjesë e Big Brother VIP dhe pastaj më pas Romeo. Kush ka qenë më i kërkuari pas daljes, Donaldi apo Romeo? Nga Më pas daljes ka qenë Donaldi. Donaldi ka pasur një boom të tmerrshëm, të frikshëm dhe ka qenë një zhurmë shumë e madhe dhe Donaldi që është pak larg nga këto zhurma, Donaldi e ndoqën më shumë zhurmat. Romeo që është mi futur afër zhurmave, Romeo do më thënë e pati impaktin më ndryshe, sepse njerëzit nga që pan Donaldi dhe menduan se dhe binjaku i vet do ishte një se Donaldi, ndërkohë që pavarësisht se ata janë binjak, po kanë dhe tipa të ndryshëm, kupton? Donaldi është shumë i qetë, është shumë nuk është impulsiv, është më i dashur, më popullor, kurse Romeo është më impulsiv, është më gjatë nxehtë, kupton, edhe kanë dy role shumë të ndryshme nga njëri tjetri. Ata kanë edhe vllajën e tyre Mario, e kupton, që s'ka lidhje fare me këta të dy, është komplet natyrë më i qetë, kupton? Por që Donald Romeo, Donald e ka pasur zhurmën më të madhe në impakt me njerëz që përdorin nga Bigu. Por si anë artistike dhe si anë aktrimi apo humoristi apo anë artistike, Romeo e ka karrierën pak më gjatë se Donaldi. A vijon të jetë kaq i kërkuar sa që ishte kur doli nga Big Brother, pra a po i zgjat fama? Luizi po vazhdon, famën e ka, impaktin e ka, ka impakt shumë të mirë, ka njerëz që reagojnë akoma, ka njerëz që e duan njësoj si që janë Big Brother, ka njerëz që e mbështesin. Realisht unë së shpejti jam në diskutime për datën e radhës me Luizin, por që patjetër që nuk është ajo zhurma dhe impakti i parë siç ka qenë kur ka dalë në Bigu apo kur bëra të zhurmë, se normal ndikojnë shumë jo pjesa e mediave, jo pjesa e portaleve, pjesa e topit, ndikojnë shumë gjëra, por dhe pse ka kaluar gati, mos gaboj, një vit e ca, prap Luizi e ka ndikimin shumë të mirë. Dhe e përuroj dhe e përgëzoj për të pjesë, sepse edhe ai është një artist shumë i mirë, vokalist shumë i mirë, ka projekte të mira dhe nga ato informacione që kam ka dhe bashkëpunime shumë të forta që po i lançon së shpejti. Çfarë ndodh kur ti, pasi bën një ujdi me një nga artistët, prishet në momentin e fundit? Nuk ndodh të prishet, nëse prishet një kontratë, prishet vetëm për arsye teknike, ose mund të jenë fatkeqësi natyrore të tipit zjarre, tërmete, gjëra shumë të rënda, do që këto janë një kuptim, ose mund të jetë një ngjarje tragjike nga ana e artistit familjare ose diçka. Po ka pasur raste që ka pasur artistë që kanë pasur tragjedi familjare, nuk ka ardhur puna, i kanë qëndruar kontratën se kanë vazhduar performancën, sikur nuk ka ndodhur gjë, sepse edhe ata njerëz që vinë që paguajnë ato kosto apo ato bileta apo ato tavolina, nuk ju intereson ndonjëherë, por gjithmonë bëjnë një kuptim. Nuk ka ndodhur të anullohen, Por edhe nëse ndodhen, po e them, janë gjëra teknike, shumë të rënda që mund të arrijnë në anullimin e një kontrate apo një koncerti. Mund ta thoni pak, mund ta flisni pak më shumë për klubin, pra ça lloj muzike luhet, kush janë këngëtarët që performojnë? Atëherë Escape ndodhet në Tiranë, është terminali lindor në TEG. Është një nga klubet më të reja, më me zhurmë të madhe, me ndikim më të madh. Ka muzika R&B, hip hop, ka komplet edhe after house, ka pjesën e artistëve të ftuar special guest nga artistë më të mirë që ka Shqipëria, si Noizy, Elvana, Dafina, Tajna, Albania, Ledri, Kapital, Marin, e të tjerë, sepse janë shumë artistë e pari të përmend, do të thonë i bie që do të zgjatet një orë me listën. Përveç artistëve performues, kemi edhe artistët që janë me programin live, që ne e kemi futur si një zhurmë shumë të bukur dhe një kombinim shumë të mirë, që janë Aurela Gaçe, që është Artela Toska, që është Remzije Nexhata, Uta Selimi, Eli Malaj, do janë shumë artistë, mos harroj ndonjë dhe Ingel Qefi, por që janë gjithmonë të pranishëm dhe me super performanca, po pa humbur dhe pa përmendur që kemi dhe grupin Magic Four, që janë të pranishëm në çdo fundjavë në Escape dhe sa të jemi hapur, gjithmonë Magic është prezent në Escape Terminal Club. Kështu që me këtë video mesazh do të ftoj gjithë ata njerëz që nuk kanë qenë akoma të Escape, të vinë pasi ka një tjetër argëtim, tjetër show, tjetër organizim dhe nuk ka lidhje me klubet që kemi parë deri sot. Ka tjetër energji dhe tjetër vibe. Gjani, ju jeni pjesë e rëndësishme, një ndër pjesët më të rëndësishme të tregut muzikor. A ka ndonjë artist që i mungon tregut shqiptar muzikor për momentin që ti doje ta riktheje? Shiko, mund të ketë artistë që i mungojnë tregut shqiptar patjetër. Mund ta përmend për shembull që është Flori, Flori Majesi, për shembull është në një pauzë shumë të gjatë. Unë si Xhani do doja shumë ose që nesër të ishte nevoja që Flori ta kisha në koncert, do edhe kam thonë biles po mendoj një ditë që ku ka qenë herën e fundit Flori, nuk jam dehur më, nuk kam pirë alkool, sepse ka super hite, ka super projekte, ka super këngë, ka një lloj energjie, ka një lloj vibe që ai njeri të bën të deshe, kupton? Kështu që thirrja është që Flori riktheu të pim prap tequila se na ka marrë malli. Por që kam përshtypjen që edhe Flori ka atë pauzën e vet, ka ato planet e veta, projektet e veta dhe ai e di mirë kur është okay që ai të dalë dhe rikthehet. Unë shpresoj dhe besoj që ai do rikthehet dhe duhet të rikthehet. Pastaj gjërat e tjera janë aty vetëm në dorë se si e shikon ai të favorshme këto dhe kush momenti. Por që edhe artistë të tjerë mund të ketë, që mbase nuk më vjen në memorie për momentin, edhe merr vetëm Flori, por që ne kemi artistë shumë të mirë. Artistë shumë të mirë, performues shumë të mirë dhe artistë që ka bërë bujë dhe në tregun evropian dhe pse jo dhe botëror. Ku ty së fundmi kënga e Tajnës si ai do të thonë bëri bujë botërore edhe u nga DJ-t më me famë botërore. Ty të ka bërë bujë, të ka performuar Noizy në skenat europiane me artistë me famë botërore. Ty të ka performuar artistë të tjerë, bashkëpunimet e Dafinës me artistë botëror, don dhurata gjithashtu me artistë botëror. Don ne kemi një lloj trendi dhe kemi një lloj muzike që edhe bota po na i dëgjon ose po na i pëlqen. Në aq vite eksperienca ke ti dhe punë me artistët, kush ka qenë shuma më e madhe që një klub mund të ketë ofruar për një artist për të performuar ndër vite? Këtu nuk e di sepse këtu nuk me këtë pjesë nuk merre, merret ekonomisti. Unë thjesht bëj deal-in e pastaj janë ekonomistët që merren me njëri tjetrin. Unë merret menaxheri me ekonomistin, unë thjesht mbyll datën dhe pastaj flasin për kontrata dhe për bashkëpunime menaxherët me artistët. Më le ta bëj kështu pyetje ndryshe. A ka shifra të frikshme në tregun shqiptar që Janë ato shifra që përballohen dhe që tregu jon i përballon nga shkaku edhe i konsumimit që ka klienti, sepse ne kemi klient që konsumojnë dhe patjetër që ato përballohen. Flitet për një koncert të mundshëm të këngëtares Parashqevi Simaku në Tiranë. A mendoni që një rikthim i saj me një koncert në Shqipëri do ketë sukses? Për Parashqevin kam dëgjuar dhe respekte shumë për atë artiste, sepse është një artiste shumë e vjetër, shumë me zonja dhe ka pasur super hite në atë kohë dhe që dëgjojmë sot e kësaj dite. Kam përshtypjen që rikthimi i Parashqevis brezin e vet ka marrë malli shumë për të dëgjuar atë Parashqevin para shumë vitesh. Do ketë një sukses patjetër. Do ketë interes njerëzit, por nuk besoj se Parashqevia do ketë interes që të mbajë koncerte njëra pas tjetrës, se thonë thjesht ajo mund të vi për një nostalgji dhe pastaj të largohet prapë për në Amerikë dhe të vazhdojë jetën e saj. Por që do ishte diçka e bukur nostalgjike, pse jo? Me përgëzoj edhe shumë mirë që po mendon që të rikthehet në Shqipëri dhe të bëjë këtë koncert. Por që nuk e di se si do jetë vazhdueshmëria e këtij koncerti ose e kësaj gjëje, nëse ajo do t'i rikthehet muzikës 100% apo thjesht po e mendon vetëm për një moment. Por për atë fjalën 100% do jetë pak e vështirë sinqerisht, sepse tregu po prodhon artistë të rinj, talente të reja, muzikë e re, muzikë ndryshe nga ajo që mund të jetë para Shqipëria para shumë vitesh, apo nga ato që mund të krijojë, dhe kjo ngel për të parë. Unë ju uroj suksese dhe inshallah, pse jo.